Edhe këtë 8 mars protestojnë këpucët e kuqe për jetët e grave, nënave, fëmijëve të marra pabesisht nga dora e një buri. Ky është viti dytë që në ditën ndërkombëtare të gruas në Shqipëri realizohet instalacioni i këpucët e kuqe në përkujtim të viktimave të dhunës. Të pranishëm në aktiviteti ishin edhe ambasadori BE Luigi Soreca, ambasadorja suedeze Elsa Hastad dhe kryetarja e kuvendit Lindita Nikolla, të cilën dan me të pranishmit mesazhet e tyre për dhunën ndaj grave, ndërsa kryeparlamentarja tregoi se do të punojë për forcimin e ligjeve. Kuvendi i Shqipërisë duke punuar shumë jo vetëm me forcimin e legjislacionit për dënuar aktet e dhunës me bazë gjinore, por edhe kontrollin parlamentar për të mundësuar se sa dhe si ligjet që janë bërë tashmë si zbatohen nga institucionet përgjegjëse. Duhet t'i themi dal dhunës. Unë erdha sot këtu në këtë instalacion me një lule të kuqe në dorë, të cilën e vendosa mbi një palë këpucë të kuqe të vogla fare. Pikrisht kjo palë këpucë që më kujtuan edhe një herë që viktimë e dhunës me bazë gjinore nuk janë vetëm gratë të rriturat, por edhe fëmijët. Edhe artistet Ailin Petrela, Eriona Kakeli dhe Iliriana Basha tregojnë përjetimet e tyre në lidhje me këtë nismë. Të ngrihen dhe të kërkojnë drejtat e tyre të mos nështrohen për asnjë arsye. Ka reflektime dhe ndaj pushtetit, dhe ndaj qytetarëve thjesht, dhe ndaj artistëve. Dhuna nuk është që po ndalon, po shtohet. Këpucët e kuqe përfaqësojnë gjakun e grave të dhunuara dhe të vrara. Kjo formë revolte ka nisur në vitin 2009 nga artistja meksikane Elina Shove për të përhapur më pas në të gjithë botën.